أستغفر الله. Të ndëruar vëllezër, ka dasht urtësia e Allahut Azza wa Jall, që Allahu Subhanahu wa Taala të krijon njeriu dhe ta bën atë mëkatar dhe gjunahçar. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kullu bani adam khata wa khairu khata'in at-tawwabun. Të gjithë bijtë e Ademit janë mëkatar. Asnjëri prej nesh nuk mund të pretendon që është i përsosur dhe nuk i bën mëkate Allahut. Në hadithin tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, law lam tudhnibu la dhahaba Allahu ankum. Në qoftë se ju nuk do të kishit bërë mëkate, Allahu do t'ju kishte zhduk dhe do të bije një popull që bëjnë mëkate, mirë po që pendohen dhe kthehen tek Allahu subhane. Po ju vëllezër, të gjithë ne jemi mëkatar dhe gjunahçar. Mirë po, i lumja i lumi i cili i kthehet Allahut Azza wa Jall. I lumi ajo ju vëllezër i cili kur e dëgjon thirrjen e Allahu subhane, kthehet në xhamiat e Zotit subhane, por ulet dhe nështrohet para të madhit Allah Jalla wa Ala. Asesi o ju robër të Allahut, asesi o ti robi Allahut, që i ke bërë shumë mëkate dhe gjunahe Allahut Azza wa Jall, mos e hum shpresën në rahmetin e Allahu subhane. Thot Ibrahimi alaihi salatu wa salam, wa men yaqnatu min rahmeti rabbihi illa dhalun. E kush e hum bë shpresën në mëshirën e Allahut, vetëm se njerëzit të cjetë jenë të shturur dhe të devijuar. Po ti robi Allahut, Allahu gjellewala të thret në Kur'an që ti t'i kthehesh ati subhane wa ta'ala. Allahu gjellewala ka garantu në libin e ti se në qoftë se mëka atët e tua kanë arrit kupën e qilit, mirë po ti i kthehesh Allahut, Allahu të falen gjellë gjelalu. Thot Allahu subhane wa ta'ala në ajetin tjetër kuranor, kul ja ibadi e ledhina esrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmetillah. Thua jo atiro, o ju robëri të mi, e të cilë keni bërë shumë mëkate dhe gjunahe, mos e hum një shpresë në rahmetin e Allahut Azza wa Jall. Inna Allahe jaghfiru dhunube gjemi'a, se me të vërtet Allahu subhane wa ta'ala i falen të gjitha gjunahet. Innehu huwa al-ghafuru rrahim, me të vërtet Allahu është falës edhe më shiruës të bareke wa ta'ala. Të regohë të ju vlezër se një djalosh nga Arabia Saudite, pasi që e ka përfundu shkollën e mesme, vendosi që studimet e ti të bën në Perëndim edhe atë në Francë. I bëri të gjitha dokumentat e mundura që të pranohet në një fakultet për fakulteteve në Francë dhe thot kështu shkova. Kaluan disa muaj, thot nuk e dëgjoja më ezanin. Pasi fillova të kem një shoqëri, jo e cila më thret për namaz, edhe për njohjen e Allahu subhane. Dhe kështu thot ndale nga dalë, thot fillova që ta lama namazin dhe asë një herë të mos i bëj sesh dhe Zotit Gjellewala. Fillova të jem njëri i alkoholit edhe i moralitetit, dhe deri sa pas një kohë thot edhe e pranova të krishterizmin. Pasi që e përfundova thot fakultetin dhe erdi dita që përsëri të kthehem në Arabin Saudite dhe atë në Mekke, në Qabën e Bekuar, thot nga momenti parë që më pa nana e vërejti thot se unë kam ndryshu dhe nuk jem ai i cili kam qenë dikur në të kalumen. Kishte ndryshuaj nuri imanit edhe islamit. Nana thot çdo natë qohesh te natën edhe lutesh te ja Allah udhzo ma djalin, ja Rabbi më shiro djalin. Thot unë vazhdoja në të njëjtën gjendje që isha prej ditëve kur u ktheva nga Franca. Në një natë prej netëve thot në namazin e jacis, nana më tha, kam mundësi orbit që të më dërgosh deri në Qabe? Kam dëshirë që ta fal namazin e jacis në Qabe. Thot dikur thot pranova edhe mora dhe dërgova nënën në Qabe. Ajo thot hiri që të falet kurse unë mbetet thot në maqin, isha duke dëgju muzikë franceze. Deri sa isha në atë gjendje kur në një moment thirrje ezani jacis, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Thot u përmalova për atë ezan që moti kohë nuk e kisha dëgju. Thot shpejt e shpejt thot dola shkova të marr abdes, edhe hira thot në xhami. Duke u falë ju vëllezër në namaz, imami e këndoi ajetin të cilin e recitova para jush, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. O ju robëri të mi të cilin i kini bërë shumë mëkate Allahut, mos e humni shpresën në rahmetin e Allahut. Thot fillova të qaj, deri sa prej lotëve dhe prej të qajturit i pengova njerëzit që ishin në të majtë dhe në të djathtë.
Pasi që përfundova namazit, dikush për atyre që ishin afër, than orbir, çka ke me gjithë këto lutje, tregohen gjarje. Thot, ai më përqafoi dhe më tha, kështu o biri, mos e humb shpresën në rahmetin e Allahut. Thot, pasi që dola për xhamis, nana më pritte për jashta, edhe më pa dhe filloj të qanë dhe tha, e di një orbir, se wallahi Allahu nuk e humbë lutjen e nanës. E dinja se një ditë Allahu Gjellewala të të këthem për sëri në rrugën e Zotit. O ju robër të Allahu dhe o ju babala dhe o ju nana, pasuria më e madhe në këtë jetë është kur djali i të thot ja Allah. Pasuria më e madhe për ty në këtë jetë është kur djali të ashoj se si i bësesh dhe Allahu të azze o gjellë. Qka kimi fitu për këse dunja jo ju vlëzën nëse i kimi humbë fëmit. Qfar autoriteti dhe pushteti kimi ne o ju vlëzën në momenti që i kimi humbë fëmit. Dhe si do tjetë halu i në atë ditë kër do të mbetemi në vare tonën nëse i kimi humbë fëmit. O ju robër të Allahut, mos e humbim shpresën në rahmetin e Allahut. Allahu Gjellewala është i madhi, a i është falë si subhanahu wa ta'ala. Për embrave të ti është Ar-Rahman, sa i falë dhe më shiron. Ar-Rahim, që më shira ti ka kaplu kryesat. El-Ghafur, subhanahu wa ta'ala, i lërsuar qëftë Allahu. Ilumja i ilumi i cili një Allahun. Ilumja i ilumi vëllahi cili këthehet ati, subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Ja ejuha alladhina amanu, tubu ila Allah. توبوا إلى الله توبة نصوحة عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويشكني بسوء ويشكني ذانا مانيت الله ميمان كثيه لتك اللهم يكثين تبرتت الله كفر مبفال مكاتت dhe do të na shtie në një xhenet në të cilë rrjedh lumej atë ditë në atë xhenete ku do të takohemi me të afërmi dhe të dashurit ton. Pasi që përfundoi ju vëzën një luftë nga lufta që i zhvilloi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe derisa ai ishte i ulur me sahabët radhiyallahu anhum pas përfundimit të luftës, e shef një grua e cila shkon nalt edhe poshtë se e kishte humbur foshnjën e saj. Ajo për një moment pasi që e gjeti foshnjën e saj, e afroi afër vetes edhe filloi të qan prej gëzimi se e gjet djalin e saj. Pejgamberi alayhi salatu wassalam derisa ishte duke pa këtë skenë madhështore ju thot sahabëve radhiyallahu anhum, o ju shokët e mi, a ka mundësi që kjo nën ta hudhë në zjarr djalin e saj? Than sahabët radhiyallahu anhum, jo ja rasulullah, ajo kishte gëzim të madh kur e gjeti djalin e saj. Atëri dërguari Allahu tha, Allah eshedu farahan bi taubati abdi min hadhihi al-um bi waladiha. Fa e Allahu, e Allahu gëzohet më shumë për robërit e ti kër i kthehen ati, se sa kjo nanë që u gëzu kër e afroj djalin e sa. Ja, Allah që rahmeti pas ka zoti madhë. O ju robër të Allahut këtë rahmet që nana tona e kanë, kush ja krijoi atyre? Kjo mëshirë që është ndërsilt mi disë krijesa, kush e krijoi ata? Allahu, për çfarë mëshirë dhe rahmeti pas ka Allahu? Allahu gëzohet më shumë kër robërit i kthehen ati, se sa kjo nanë që u gëzu me djalin e saj. Ja Allah, kthej unë tek Allahu subhane, apo të kthemi së bashku tek Zoti Gjelluala, se vëllahi a i gëzohet e bareke vë ta'ala. Pasaj dije në ju robër të Allahut, se shpëtimi është vetëm në afërsi me Allahun azze vë gjellë. O ti robi Allahut, e që ke një sëmundje që të kanë thënë doktorët edhe mjekët se e sëmundje nuk shërohet, që unë një natë për netëve dhe thuj ja Allah, o ti i cili ke borgj dhe ke trokit shumë dyje dhe borgjet e tua nuk pagohen, këdhejo ati subhane o tala në një natë për netëve dhe thuj ja Allah. O ti i cili je i dobot, bjerë në sejtë për Allahu dhe thuj ja Allah. O ti i cili nuk ke fëmi, bjerë në sejtë për Allahu dhe thuj ja Allah. Dhe dije se vëllahi Allahu Gjellewala ka për me i hap dyrë të qijijeve dhe do të ta pranon lutjen. Emme ju gjibun muthtarra i dha dea, a ka kush që i përgjigjet lutjes të nevojtarit kura i lutët pos Allahu të zëvëgjet? Tërgon njëri për djetarëve thot deri sa një dit për ditëve hira thot në mekë në qabe, e pashtot një plak i cili kishte ngriduar në një formë të jashtë zakonshme dhe thonte ja Allah, ja Allah, ja Allah, dhe luteshe me një lutje të cilë nuk e digjoja. Në një moment të ju vëllezër edhi një njeri në anën tjetër të ati plakut, nëzori diçka nga gjepi dhe ja hudhi në pren ati. A i deri sa ishte duke u lut, e pa atë që ishte hudhë në prenin e ti, filloj të busqeshen, për sëri e vazhdoj lutjen. Thot ki hoxha dhe ki djetari deris, pasi që e përfundoj lutjen,
i shkova pas dhe i thash, ormij, të lutëm më tërgo, qka ishte ajo lutje që i lutëshe Allahu Subhane, tha orbir, wallahi, kom hi në këtë shtëpi, ta Allahu ta zëzë vëgjel, me një borç të cilin e kam ta paguj nese në mëngjes, orbir të kom tërkit shumë dyjer, mirë vë të gjitha ishin të mbyllura, hira në këtë gjami të Allahu ta zëzë vëgjel, dhe thash, ja Allah, ti e Zoti qieve dhe i tokës. Ja Rabbi, pasuria është në dorën tënde. Të lutem ja Rabbi, mos më turpro dhe pako ma borxhin. Orbir thot, ai i cili u ul në anën të majt timen, thot vallahi nuk e di kush ishte. Mirë për shumën të cilën ma hodhi në prehër, ishte tre fish më shumë se sa ajo që ja kërkoja Allahu subhane. O ju vëllezër, vallahi ne nuk e njohim kush është Allahu. Ne nuk e di kush është fuqia dhe mbretëria e tij xhellahu ala. Ne e dim se besëm një Allah, me po ne nuk e dim se aji subhane vë tala është i vetëmi cili mundet të t'i largon brengat edhe halët e tua. Aji gjenu ala i cili e lëvizë gjitë këtë dilë madhështon nga lindjen edhe përëndim. Aji cili e bje natën dhe pas asaj vjen dita. Aji cili në kryoj, aji cili e mësoj të flasim dhe të shikojmë edhe të ndigjojmë. Aji gjenu ala është i mundur për shdo gjë. Me po madhërojeni Allahun. Ta madhërojmë Allahun subhanahu wa ta'ala natën edhe ditën. Njiheni Allahun subhanahu ju vëzën në këtë ditë të shëndetit dhe rehatis. Që të na njehë aji subhanahu wa ta'ala në ditët e rënda dhe të vështirësisë.